Forcat izraelite ndërhyjnë në flotën ndërkombëtare Global Sumud në përpjekje për të ndalur anijet që synonin të çanin bllokadën izraelite dhe Gazët dhe të dorëzonin ndihmat humanitare. Nga 14 anijet të ndaluara, disa përmanin aktivistë të njohur ndërkombëtar, përfshirë ligjvënës, avokat dhe aktivistë të shquar, ndër të cilët ishte edhe aktivistja suedeze për klimën Greta Thunberg, e cila u filmua e ulur në anije dhe e rrethuar nga ushtarët izraelit. Ministria e Jashtme e Izraelit njoftoi në platformën X se pasagerët e anijeve të ndaluara do t'i nënshtrohen procedurave të dobimit drejt Europës dhe janë të sigurt, duke theksuar se nuk ka patur incidente në jetën e tyre. Sipas ministrisë, pasagerët e ndaluar do të transferohen në portet izraelite dhe do të kryejnë procedurën e dobimit, ndërsa 23 anije të tjera të flotës vazhdojnë rrugtimin drejt enklavës palestineze për të sjellë ilaçe, ushqime dhe materiale humanitare. Organizatorët e flotës kanë publikuar video në Telegram ku disa nga pjesëmarrësit marrin pasaporta në dorë dhe pretendojnë se janë rrëmbyer kundër vullnetit të tyre, duke theksuar se misioni i tyre është humanitar dhe paqësor. Flota globale Sumud përbëhet mbi 40 anije civile dhe afër 500 persona, mes tyre ligjvënës, aktivistë dhe avokat nga gjithë bota. Ngjarja ka nxitur reagime ndërkombëtare. Ministret e jashtëm të Turqisë, Ministria e Jashtme e Turqisë e cilësoi ndërhyrjen izraelite si sulm dhe akt terrori që rrezikon jetën e civilëve të pafajshëm. Presidenti i Kolovisë, Gustavo Petro, urdhëroi dobimin e të gjithë delegacioneve diplomatike të Izraelit pas ndalimit të 2 kolumbianëve që ishin pjesë e flotës. Kryeministri i Malajzisë, Anwar Ibrahim, dënoi ndërhyrjen dhe njoftoi se 8 shtetas malajzian janë ndaluar nga forcat izraelite. Përveç kësaj, reagime të forta kanë ardhur edhe nga organizata ndërkombëtare humanitare dhe në disa shtete të Bashkimit Evropian, që kanë kërkuar lirimin e menjëhershëm të aktivistëve dhe garantimin e dorëzimit të ndihmave për civilët e Gazës. Flota globale Sumud është përpjekur të sigurojë furnizime urgjente për banorët e enklavës palestineze, të cilët përballen me një krizë humanitare të thellë për shkak të bllokadës.